U, këta ta kusore. Ui, pas ka kapi viktim duket. Çfarë paguan tjetër? Siguracionit po, Edhe taksin e tabelës po, ndriçimin po. Po pse mo bezdise, u bezdise ti mo? O Po jo, zotri, bre, po Po unë mo kokën edhe i ose o inspektora, o inspektora, si jeni? Mirë mbrëma Asini ve. Mirë, ja, tham të bënim çik muhabet se keni pra. marrë çik për kot këto kohë. Jo, shiko vetëm Elvis, vetëm na fal një minutë, sa të mbarojmë çik këtë inspektimin e ky res Aha. ky. Edhe do sqarojmë edhe opinionin publik, regjia muzika, presim me bllokun e zi. Faleminderit Peci. Faleminderit të Ore, po Peci. do të kidje s'ka, po. Atëre, Qa është se kjo? ti fusim me efekte ato më vonë. Ah, kuptoj, okej. Dëm dëm, Gjatë vizitës dëm dëm, në pisnesin dëm. Jo, ore. e zotit Dëm. Merqiz, dëm. Çfarë emocioni. kemi konstatuar këto shkelje. Dëm dëm. Dëm dëm. A pra, tyre, o. Lëpirse me çimçakizë pa çimçakizë brenda. Po jo, bre, se unë si prodhoj vetë. A ne lëpirë që se more aty s'kishte çimçakizë. Kush ose Po pse u mastroni Jo, njerëzit? e? s'ka, ta ma. Vazhdon e tjetra, vazhdon e tjetra. Dëm dëm. Vazhdojmë. Çi buçkat me erza aty ke. Kishte çibuçka me erza pa erza. Dëm dëm. Edhe në erza të vidh një. Po nuk i prodhoj vetë, bre. Ato njerëzit, ato prandaj merren, o që të lëpish atë qeskën në fund. Po aty ata Po nuk i prodhoj vetë, bre. O televizioni, po unë si prodhoj vetë, bre. Unë Hesht, tregtoj. hesht të thash. Pra, Vazhdon mirë, e ka, tjetra. mirë, vazhdo vazhdon e ke tjetra. Para me kripë pa kripë. Dëm dëm. Ua, qa thua? Dëm dëm. Cincin të squllura. Qa ma? Cin cin. Cincine. Nga ato rrumbullaçkat me portokalli ose me kështu roz. Edhe janë të squllura, çfarë? Po, do të Ja si të butka be si. po, po, se kishte kishte lagështirë. Ajo aty e ka qepi kur bën kërc, kërc, vërtesh. Që ka ato të vogla si. Dëm Kalo të dëm. tjetra. Janë zbuluar shkelje të tilla si Dëm dëm. heqja e numrit 31 nga tullumbaçkat. Dëm Po, dëm. po, Nuk e aja, kam. kjo është. E ke Ora, ajo s'ka rënë kurrë ajo. O, sa i natë Po ka gënjeni unë fëmijët, o. Po jo, bre. Mashtroni kalamaj tyve. Sot Mirë është ka, betohem mirë ka. që jo, bre. Po, Të po- betohem. Ore po të Ej. shikon ai lart ore. Vari Chelsea aty Ja, ku ja qaty. zë ko xhaxhi. Po, valla e. Me çokollatat kautonik nuk të bie kurra e bicikleta. Dëm dëm. Po çfarë të bëj? Po ç'të ç'të të bësh? o? Po që një shërteu fare. Se ka çokoladë kautoni? Po, Po se ne- kërë bëla i shërteun, ai Po, pra. market ka. Abuzojnë, abuzoj, të abuzosh me fëmijët, nuk e di Ashtu domethënë. është, ashtu. Mirë, Këto dhe shkelje të tjera, Aha. Dëm dëm. se s'po i futem se janë shumë të rënda ato të tjera. Dëm dëm po si. Ça ça votoi aku uja? Ore, ka, votoj që zotit Merqiz Aha. Dëm dëm. i hiqet licenca Çfarë drejto? Ore hesht, hesht. të pa Salat caktuar kalamaj të rrugëve. dhe 10.000 euro gjobë Dëm dëm. ose 800.000 lekë në dorë. Dëm dëm. Vendimi është i formës së prerë. Dëm dëm. Sa po 300.000 lekë? Faleminderit Peci. Shalom trena. Hajde, Ej, ik tani. po. Hajde, ik tash. Hajde. Mendou, mendou sa të mbarojmë ne me këta. Edhe Po si bre të ikësh dyqani im, ore, duhet të kni juve, ore. po i komendou, po i komendou. Këtë them. Mendou. Po, ik O tani, 10.000 o, euro gjobë edhe Të mendoj, mo. Mendou o 800.000 lekë në dorë dhe e Po mbyll. dakord, bre. dakord. Ik mendou në ai lokali përballë. Na porosite nga një kafe sa të mendohesh. Edhe ato melçiçkat ato gjërat.